Një i mitur 14 vjeçar dhe një bashkëmoshatar i tij janë bërë protagonistë të një ngjarje të rëndë në qytetin e Vlorës. Ata po udhëtonin me shpejtësi nëpër qytet me një makinë, duke goditur disa automjete gjatë lëvizjes. Përpasoj adoleshentët janë vënë në ndjekje nga patrullat e policisë së rendit dhe asaj rrugore. Pavarësisht se shërbimet e policisë kanë bërë me shenjë për ndalimin, 14 vjeçari nuk është bindur, por ka rritur shpejtësinë dhe ka tentuar të godasë shërbimet e policisë me automjetin e tij. Pas disa minutash ndjekjeje në vendin e quajtur Kinoteatri, një tjetër patrull policie u ka bërë sërish shenjë për ndalim, por i mituri ka vijuar lëvizjen dhe ka goditur automjetin e policisë, duke shkaktuar plagosjen e 2 efektiveve në detyrë. Me pas 14 vjeçari ka braktisur automjetin dhe ka tentuar të largohet me vrap, por është shkapur dhe vendosur në pranga. 2 punonjësit e policisë të dëmtuar morën ndihmën mjekësore në spitalin e Vlorës dhe ndodhen jashtë rrezikut për jetën. Automjeti që drejtonte i mituri u bllokua, ndërsa pronarët e makinës, nënës së adoleshentit, ju pëzëllua leje drejtimit dhe ju vendos gjop.